Ujrat e zeza, mungesa e dritave, urbanistika, turizme, janë cimi i marjotve. Urbanistika janë cimi i marjotve, absolutisht. Me gjitha të, në këto momente që ne flasim, Zoti Beleri është duke bërë një prezantim për parë mbështetësve të ti në Himar, është një ndër takimet e ti të para. Mendon në fakt që nëse Strasburgu do t'jap një po dhe këtu do t'ket një rrug të gjatë, Fredi Beleri, sa herë që ty në garë, do të afitohi marën si e shikon ti të një Shiko, të. Në atë hulumtim të vogël që unë kam bërë për bashkinë e marës, duke qenë se mori një peshë të rëndësishme politike në periudën e fundit, janë tre figurat të cilet nga vitit 2000 deri në vitin 2024 janë figurat kryesore politike të ase bashkije. Të Zoti Bollano, që e ka drejtuar atë bashki për 8 vite, është Zoti Beleri, i cili ka kandiduar 2 herë, ka kandiduar në 2015-ën, që humbi, dhe kandidoi vitin e shkuar që doli fitues, por që nuk e drejtoi dot bashkinë. Dhe nga ana tjetër ka qenë Zoti Jorgo Goro, i cili edhe më kishte humbur më përpara përballë Zotit Bollano, dhe më pas kur, po themi, Partia Socialiste u fuqizua deri në pushtet, mundi të fitonte dhe Zoti Goro. Thën këtë, Zoti Belerin unë vjoj ta shof si një figur me një peshë të rëndësishme politike për bashkinë e Himarës. Në fakt, në fakt, Burgu, pavarësisht se është fjalë e rëndë, emitizoi dhe i jep edhe më shumë valencë po ty në garë? Unë mund ta konfirmoj këtë gjë që në të paktën ashtu siç unë kam parë edhe nga terren në disa vizita që kam bërë në Himar gjatë vitit të fundit, unë mendoj që Zoti Beleri tashmë ka marrë një peshë më të rëndësishme në rang lokal aty në Himar, që ka një peshë ndoshta edhe më të madhe tashmë me stofin e eurodeputetit, por edhe në rang kombëtar tashmë ka një peshë që nuk do duhet të nënvlerësohet. Nëse përpara 14 maj 2023 shikoi vetëm si rëndësishëm aty në komunitetin e vogël të Himarës dhe në Tiranë njihej apo nuk njihej, tani e njohin të gjithë, mund ta them këtë që i druhen dhe të gjithë forcës elektorale që ai ka, dhe do duhet për të parë nëse Strasburgu do i jap po themi pafajsinë dhe t'i heq pengesën për të garuar në 2027-ën, do jetë interesante për të parë një përballje Tavo Beleri në 2027. Ne shkojmë disa pamje që kemi në fakt nga Himara, nuk ka nisur ende takimi, por duket se po bëhet gati. Duhet një minifest. Është një minifest, shikohen makinat në fakt, të cilat po shoqërojnë Zotin Beleri për të mbritur në për në Spile, atje ku dhe do të zhvillohet takimi i premtuar nga Zoti Beleri. Ti ishe aty kur doli, si ishte? Dua të di pak kështu nga ana personale, nga ana njerëzore. Nga ana njerëzore mund të përshkruaj emocionet e një personi të veçantë që ishte aty, që ishte djali i Zotit Fredi Beleri, Petro Beleri, i cili pavarësisht se mundohej që ta fshinte edhe në intervistën që unë mundat kryme të tentonte që ishte i ftohtë edhe serioz për të ruajtur atë staturën e një politikan, nëse mund ta cilësojmë kështu pavarësisht se është ende shumë i ri, nuk i fshehte disa momente emocionet dhe po ta rishohim videon, nuk e di nëse për regjinë është e mundur, por do të ishte mjaft interesante për të parë ai momenti kur Zoti Beleri i jep dorën për të takuar, ndërsa Petro Beleri e përqafon dhe hidhet në qafë, sigurisht ka pasur atë emocionin që nuk mund të përmbahej. Edhe Zoti Beleri vetë i përpunoi emocionet në mënyrë racionale. Absolutisht, pavarësisht se në fillim preferoi që të shprehej në gjuhën që ndoshta ai e ka më të thjeshtë për të shprehur në atë greke, pastaj edhe në gjuhën shqipe përcolli ato mesazhe, dhe nëse do më lejosh për të përgjigjur pak as një pyetje që ngritën në fillim, nëse do të përfaqësojmë shumë interesat e shqiptarëve apo të grekëve, Zoti Beleri në fakt do jetë një, po themi, dyzim mes një eurodeputeti. Ai ishte momenti, në fakt, momenti kur i biridhet në qafë. Zoti Beleri, Zoti Fredi Beleri i drejton dorën për ta takuar në mënyrë formale, ndërsa i biri e përqafon duke i hequr në atë moment atë stofin e seriozitetit.